Tronditse, shuhet në moshën 24 vjeçare sportisti talentuar shqiptar. Një lajm tronditës vjen nga bota e sportit pasi është ndarë nga jeta në moshën 24 vjeçare notari shqiptar Klavio Meca. Lajmin e trishtë njoftoi Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar në një postim në faqen zyrtare në Facebook. Burimet shprehen se Meca pësoi një atak kardiak sapo doli nga një lokal në Prishtinë ku ishte me disa shok. Klavio Meca ka pasur një sërëritje sportive ku në Budapest, Hungarisë ka vendosur një rekord të ri kombëtar në 400 metra stili lir me kone përgjithshme 4:04:03. Një lajm i pabesueshëm na erdhi si bombë për ndarjen nga jeta të sportistit shqiptar Klavio Meca në moshën 24 vjeç. Nuk gjejmë fjalë për të shprehur dhimbjen e madhe, thuhet në njoftim. Kujtojmë që notari Klavio Meca ka pasur një sërëritje sportive ku në Budapest, Hungarisë ka vendosur një rekord të ri kombëtar. Ai ishte një djalë i shkëlqyer me shirje shëmbullore, me sjellje shëmbullore dhe disiplinë sportive. Ngushëllime familjes dhe komunitetit sportiv. U presh në paqe kampion, do të na mungosh, mbyllet postimi. Thank you.